Fillim i ri. Ti që flet nga vendi, mund të të bëj ftyrën më të zezë se këpucët e tua. O njësh, o njësh, o artist, o grubi. Ti e ditë mirë që u t'johë mirë ty. Se kam dohë. Për gjobën, i thonë një erjoni të asjedi mamin të Partia Demokratike. Merë numër e telefonit aty. Me që mami merët me leket. Se kam dohë. Gjithë kërë interesim. Të bëfësha gjenerata. Vetëm Barceleta. Të bëfësha gjenerata. I kërkojmë të gjitha në. Por ama. Të bëfësha gjenerata. Tani më falë. Kush është problemi? Ta të shirë ratën aty ku oke. Mora dhe? Patregojun. Të bëfësha gjenerata. Po këtë nuk mund të kuptojnë dhëtë. Për fajsus dhe një forse politike që në ka sjellë. Se të këtu kemi ardhë nga ju.